Përshëndetje Injel. Përshëndetje. Dhe mirë se erdhët në ditën e fundit të vlogmasit, në ditën e 25. Qira për Dezin. Na një anë po, por nga ana tjetër akoma s'më besohet si mbaroi. Ishte e lodhshme, po dhe e bukur. Në të njëjtën kohë. Unë me Joanën tani, më merr frymë ose po ecim pak të shpejt. Do shkojmë që te një vend që do të blej Joana ca gjëra. Ca gjëra kozmetike. Kozmetike, po. Grupi tjetër, jemi ndarë në disa grupe. Eli me Rakelen. Kanvat për... Kanvat me Elenin për të kënduar. Eleni, kanë quar Elenin për Kalanda. Kalanda, duhet thimi pasaj se qa është. Dhe është historie e qatë, hajtë shpegoja. Agilo me Janin edhe Arin, kanvat në pun. Puntor, djemë puntor. Kaq. Të lodhëm që të aninë. Nabo. Ne, ne. E ne Mo si ko babi, si ko mua? Ola gala. Na. E ja. E la pesto. Ah, nu vi fe. Ma fue pa kala nda ca, si nuk na i tha. Te do xero go. Ai, di, di. Sa ali ja do xero si joi mu. E, fe, fe. O xali ja do xero. E si di se ginje. Ha. Ali ja do xero. Ha mo fol. Ne do xero, Alicia. A mi e dhe pika, ko pika dhulja. Si, si, ishe në pun, e? Fol shqip, o fol shqip. Ishe në pun, po. A, ishe në pun. Ske dalë ti për këshu, e? Jo. Zdojt në lidhje lekët. No, dhe e me zitjano. Me ta sklave niti. Pra, ne si që kuptua do ikim në supermarket, si fillim, nuk mundan mua këto supermarketet. Jo. Se dhe mos ajë që vjen këtu, supermarket vej. O nuk të ndajte dhe ajo. Unë edhe kur o dhëtoje që shkoj ashtë ditë, kam fiksim supermarketet. Si kur më sponsorizon në gjithë supermarket që t'i shkoj. Atëherë, ku shkoj këte? Po, po, këte. Okay. Këtu qenë ka shumë vapo njërës. Me krasi me Shqiprin. Ne, unë dhej të thash se more atë, ja, të thash. Po, në që jam suar në Shqipri. Këtu me këte që kam veshur unë pëlcas. Shumë vapo, shumë, shumë vapo. Nuk thua që... Shqipri që zëti që bën koha këshu dhe nuk... Dhe me thënë nuk ndezin edhe njerëzit as kalorifere as gjë. Po, se si do mos si është ta një gjendja, thoi, ekonomia këtu. Pandu. Mos harroni se do harroj që thëmë të bëni subscribe te kanali i Joanës. Ja, këtu. U takuan dy shoqet, dy Sonit, dy kamerat këtu. Ja, Sonit dhe ju. Do shkojmë të marim bukën e Donit, prota. Si, po qa bukë, po ima. Skajgje, skajgje, mbaj këto. U bën një publicitet se mami thoshte për bukën e Lalajt. Lalaj është, kush është Lalaj? Doni, Tuci, ka shumë këshu. Ka shumë. No, qka. Me kamër, e? E pas ka më bërë më lirë kamër në tonë. A ka ti ta gëzosh? O, falem nere. Pshesët nere. Qa pshesë ke marë? A, duke të bukur. Pse s'more Dyson? Nuk e di këtë mardon në këshuja, se i Dyson nuk ka që të pastrosh në kajar. Tapeta? Tapeta, po. Ja dhe në lomë të Joanës atje. A, ju jetin e lendi. Jetin e lendi, mu jetin e lendi. Si shumë në përsa më shkonë mua ke? Të shkonë shumë për zotin. Ka dhe ga dhjetë. Të shkon për zotin. Mere, se të shkon shumë, shumë. Ti gëzojnë. Jana, e gëzofsh kapuqin. Faleminderit. E po nuk bërëm ne 500.000 ndalesa. Nuk bëhet ndryshe. Shikoni ku ndaluam. Do marim këto lulet për pishlindje. Po, njësoj janë gjitha. Shumë të mështë. Dhe ja të e latë të bukur. Po njësoj janë gjitha.
kjo, kjo. A jo, shiko, se ka të pishu. Kjo e ka maramena. Shiko, i ke këto më të bukra, ua, se të bukra janë gjitha. Ke këtu më këshu. Shiko, i ke më të gjalla. Është komplet vendi këtu. Me lule. E bukur. Edhe atë, edhe kjo e ka një lule pak si të fishkur. Ska gjenja. Ua, se gjë të bukra ka. Sa të bëjmë? Ne pëse ndalojmë, nuk e di, ndalojmë. Ikim pak më tukë, ndalojmë prapë. Ndalojmë dhe këtu, ndalojmë dhe këtu, ndalojmë dhe këtu. Mami thot, po kemi dezin, i arrim të gjitha. Të gjitha. E ka thëmë 500 euro atë fjalë, e ka bërë si e këshu, si karamele. Kemi dezin, i arrim të gjitha, kemi dezin, i arrim të gjitha. Ku iku? Po është, jo e nështë, bukra jatë. Kjo komplet është shumë. Kjo është për një shtëpi klasike. Tezi atje në traunë e saj, si beb. Ikëm me tre lule. Një ta. Priti të ju fasë. Një lule ta që do mirë dhe do plete. Me tre dole. Tre. Po që ti tregonim edhe tjerat. Bukra do t'i mërët edhe tjerat. Me siguri. A kishte gjerat bukra, vërtet. Krima, i nësë të një. Akoma ne! I në oreja i papja, i s'faj po te. E shumë e mirë. I sa pisqe! Kalle! Në të pistevo! Shë si u bërë? Në birazi. Ti në akshë. Si pare si da të pari, se kështo pare si da të pari. Po mime, pëse me e vangë shuat, apri të fshi njeru. Po. Dukemi? Po, dukemi. Dukemi? Po. Okej, hajte. U bërëm dhe pi? Po. Ja pëse vjen Dezi për të ndikë muar. Një sekund. E keni kuptuar ju tani? Hajte. Një, dy, një, dy. Nisa, nuk shikoj edhe do qëshim të rinë të orash. Vetëm fshesër mos më thjeni. Ma bën i... Fshesër jo, po më të bjeve dhe... Jo, asë ti mos të bjesh. Të bjeve copa? Ne. Ka problem, fshesër mos të bjeve. Ah, fshesër. Deda. Qa peni këto? Dhe kima se të rinë. Nuk e haun këto. Ore, i në kaciki. Kacikaci. Nuk e haun. Jo këtu, koshin. Mas të ras ke bërë pull. Bërës mirë, Joana. Faleminderit. Mora një tost të harrugës. Kjo nuk hapet, kam haruar gjithë. Dhe për herë të pardo nga smart, s'kam nga ras njerë smart. Po u hapë makina. Ore nuk hapet, ore. Nuk hapet. Deza këtu, ngetë për herë të parë smart. Shusha, më duket si lodër. Po, si lodër është kjo? Kam nga loj loj makinash. Makin ka është të vëllë s'kërë as njerë. O, i kemë këtej, e shumë dhe atë shumë brava. Ngecan makinë. Ngecan makinë, mëndoj t'i janë atë mapi. Dhe nuk hapet. Nuk hapet vërtet. Prejt. Ja hape. Aj, se do kalojnë a... Do kalojnë nga dera tjetër, do kalojnë këtu. O, hala, për shëndjet jem moj nuk në athes, në vare fare. Ua, qa bëm kjo. Ua, ua, ua. Për shëndjet. Erda unë, po ikën kjo, shikon ju. Do vi prapo, ma su mërziti. Po ikën Shqipëri, unë erda një që kjo po ikën Shqipëri. Si që taja, do vi kështu. Vien prap, se se... Vien prap që ma su mërziti. Do vi prap, hala. Hala, do vi. Do të marri, Joana. Joana. Do marri, për herë të parë, lipot. Joana, do më qosh gjallë. Qëla është frena këtu? Atëherë. Kjo është gazi, më duket. Aty është gazi, këtu është frena. Aty janë frena. Okej. Do ta nxjerr unë edhe ta marrësh gati? Jo, jo, do ta nxjerr unë. Je sigurt? Ne. Okej. Raja është mbrapa. Jo, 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 ajo. Mbrapa. Prit. Një sekond, lëshoj pak. Tani. Priti, më nëse s'kthehet kështu këtu. Ule këtë, mbaj kamerën në frena. Po bëjmë dhe mësime dhe tani. Ulla dhe, prita ullë. Nuk e urdat. Ua, një sekund.
Okej. A ta nxjerrun? Ja, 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 dhe ta nxjerr. Okej, super, boll. Tani veje në këte, prit, ose arro marshin. Te neja, te aja, veje shtyp shtyp këte, prit, jo këshu, jo na. Kështu edhe shtyp këte. Ha, ik tani. Mos e shtyp këte, një sekund. Tani. Këqë me këmë, këqë me këshu, me këshu, me këshu, me këshu, me këshu, me këshu, me këshu. Okej. Vanë këtej. Po më duke që ku kam dalë me mësi me Eli. Se dhe Eli ka përbuar që e mëson. Bravo. Jebi tani. Tani e dilë. Vesh që ka vashë, e? A, njëshi, njëshi. O, kalën këture. Hajtë, s'ka që të kuptojnë. Të kuptojnë ato mbropa që je shofer ere. E shere pa që e merë. Në shuk, në rumë po. Do, e shikoni sa besim i kam, a shikoni që i besoj jetën time. U, dhe zmërë. Tjetra, tjetra, atje, pano, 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 lartë, ashtu. Do e luar të në? Kevan! Kim, i kim tani? Ne! Ku të shkojmë? Gjambo! Të shkojmë në Gjambo! E la pame! E la pame, ajde ikim, thoj, ajde ikim! Ja pes, ja pe! Ajde ikim! Mamu! Ku të shkosh ti? Kërima! O Eleni, që të blishti në Gjambo? Pirilla mu. Jo, që të blesh në Gjambo ti? Lëtër të mija mu. Pirilla mu. Lady Bug, që më the, që të blesh? Pirilla mu. Pirilla mu. Pirilla mu. A, pehnidja mu, e thot greqisht, lëtër të mija thot. Stavo, që bo. Ah. Ela pame. Ela pame, hajde ikim, më thot tani. Ikim. Hajde ikim, thoj. Gjambo, pame, gjambo. Po pastaj? Gjambo! Gjambo, morë! Supermarket! Do shkojmë edhe supermarket, Eleni? Ne! E mirë, haj, që do bleshti atje? Gjambo, gjambo! E mirë, gjambo! Arruam të themi që Eleni ka qenë gjithë ditën me Elin dhe Rakelën, si që thashë në mëgjes dhe vajten që të këndonin dhe të pëtonin lek. Kalanda. Kalanda. Si t'ja u shpjegoj këtu për krishtlindjet edhe për vitin e ri, dalin fëmijë dhe shkojnë në çdo shtëpi, dhe këndojnë këngën e festës edhe njerëzit dhurojnë, i dhurojnë diçka, i dhurojnë lek. Jo diçka, po lek zakonisht. Mund të japësh sa të duash, sa të kesh dëshirë. Edhe dikur, unë kam bletë 300 euro në bajmen me kushërinë ti, me kam thënë, nduk e të dhe të blogë masi vjetë. Tani vajzat kanë ikur qenë më gjesë, kanë marrë dhe Elenin. Pse kanë marrë Elenin, do thoni ju? Se duke qenë se është e vogël, është dhe embël, njerëzit kërë shikojnë një fëmi të vogën, japin më kolaj lek. Kuptoni ju. Kështu që përfituan edhe kanë fituar, sa kanë mbledhur? 120 euro. Po. Kanë mbledhur 120 euro bashkë me Elenin. Dhe Elenin dorin ta gënjenin vetëm me 20 euro. Kuptuat ju edhe tjera ti mbajnë ato. Po. Ka i kushtë. Kështë ka i kushtë. Nela, jo, kamerën e mbaj drejt. Po, po, e ba. Ja, dhe dezi këto. Me Eleni. S'ke thënë këto, thaj përshëndetje. Përshëndetje. Bravo, përshëndetje. Thaj, nuk e se si që duhet. Përshëndetje Angels. Përshëndetje Angels. Përshëndetje Angels. Bravo. E tha, oke. Kërësit jati thaj në rësitë. Ne, në parë më këllatore. Unë këllë t'i ki vërdallë, se në mëse që do të marri. Mama. Ne, mama. Se kjeni to më në të parë o go? E në është i lëllë. E jeti të është i lëllë. E do t'i të është i vërdallë. E të të gafja, ta marë pak telefonin, jo e ka e lëllë, i thotë. Ua, kemi arë të vendi gabuar. Ti bjarë të vendi kapur. Ata themi së punë në ndërësi. Ine ja vjetër, ta ine ligotën e lukën. Prit në radhë. Ti, ku mu ja, Eleni pa gjera për qenin? Ti, ku mu ja, Eleni pa gjera për qenin?
facem titico, să le lini. Na, dar te na tu. Feliz. Δεν έχεις τα τζάμπο να του πάρουμε στα τζάμπο, νομίζω είσαι τα τζάμπο. Φολσίπ. Κάνε τζάμπο, τη Μάρι μου τζάμπο. Που θα κοιώσουμε μπουκούρ. Τι θα πει. Διαμάρι μου τυτικός. Διαμάρι. Ελένη. Διαμάρι μου από γιο. Ουάσα ο γκζουάκι παγερά. Τι τυτικό. Τσάν κάκε, τσάν. Ο κάνε καπούτσα. Ιω, όχι δεν θέλει. Τσάν τη Μάρι μου. Ναι, όλα τσάρ τη Μάρι μου. Τσάρ το δει Μάρι τα λέμε τεκτού, η Μάρι μου τη σκάμε το μπούκρα να τζάμπο. Ναι, σε κάσουμε το μπούκρα, με το μπούκρα να τζάμπο. Ωραία, αυτό ωραία, πάμε. Ένα, αυτό εσύ. Πες συντόρ, ασάει τη ράνα το και με πρέου. Δεν έχω πόση φλάκου. Ναι, ράν παντάσι, ένα ντουάρ. Ραντάει πρίτε κάστε. Ω, σε πρέου το ρέα. Ρανσί κάστε νουκ το δά το τζεράν. Νορμάλ. Ah, ξέρω μου ατοχερά. Jo, jo, jam sa, θα πάμε μου λέει. Μπες ακάσα, νορμάλ και νουκ το διέπτε. Jo, jo. Ας κελώ ακάσα. Μα ψες μπλεύε διτσικά προφημίν τον δε το τρέτ. Το κάτω. Ω, υπάει λένε κτώ δεν ψάω ξουάκ. Ιδου Ελένη, ε? Ιδου Γιούα τα τάχε κοντούαν. Έρδαν στο σούπερμαρκέτ, ήσουν τσά. Κρέτα Ελένη, έσου λούνε και όσο θες μου σου καρότσα. Δεν Ιωάννας Ιωάννη βλέπεις λοιπόν, το βέστο μου άρεσε μια καρότσα. Καρότσα, σκάζει στην πάει ντόρθοτ. Σαν να τώρα πω υπέρ. Σε κόλλη. Κράτα λίγο. Ελένη σπέρ το σφρίπτα. Κράτα λίγο. Τι πω την ξέρω. Apo mbaruam nga supermarketi, mund kemi berë këtu 2 orë. Eleni, u lja zërin. Dhe tani të shkojmë direkt në xhambo, se do na bëj namin, Eleni, po nuk vajtëm. Fytyra e Elenit kur shikon xhambon. Dhe mbaruam në market. Ωραία, πάρτε το καρότσι. Λεφτά θέλει το καρότσι. Τι θέλει. Ναι, για μην μου αφού μισά τία. Του σκόει να με πουλώ. Εκεί βέσουν μπράβο, μα. Μπάμπιν δε λαλάιν το βέσουν κτώ. Απο, για να σε ούγς. Δίσμα. Κού βέν με κτώ δύο. Ναι, για το είτε σβάκ. Πάνω, πού είσαι. Τι κω αυτό. Βάου. Βάου. Πρώτη τίκον. Ελένη. E kaçi şititiko. Kalçe. Ka kalçe. Mali titiko. Ayo titiko. 10 euro. Dhe mua për pantofle 10 euro jan. Vend 10 euro. Eleni. Ço të marr Eleni? Kelo ato. Ço do Eleni? E do Eleni. Ti na ato, çfarë është ne? E ti ali kuzhina më të kaj. Kelo. Ne, thelë. Market tjetër në përsëri, nuk e di, sot do flim në supermarket, më duket. I treti për sot. He? Eleni? Hajde, shpejt, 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 Oh, baby! Baby! He, ku është kuzhina, Eleni? Edo! Aty, kush po ta rregullon kuzhinën? Hajde këtu, se s'dukesh ti, hajde këtu! Bravo! Kush po ta rregullon kuzhinën? Titiku. Do të shikoj kuzhinën. Kush Titiku? Eleni! Ma jene pse? Kace, kace, kace! O, i drapi të se një pritë. Është si quhet? Elektricisti. Inxhinieria. Elektricisti që po monton atë kuzhinën. Oj. Ne, kuzhina u mos. Është prishur apo? Qëllovi është prishur. Kuzhina u mos. Defektoze. Shumë. Nuk ju tha që këta dy sot punuan. Edhe morën? Sa morët sot ju?
50 euro. Kurse këta 3 orë në 1 minutë morën 50. La djari, 120. Këto kanë lëmë gjithë ditën darkë, tani unë mblodhëm. Ne gjithë ditën. Ne vetëm 1 minutë morën 50 euro. Edhe vetëm 10 euro kam tani. Vetëm 10 ke? Po, 15 i harxova në Sephora. Qa breve? 15 euro, euro ashtu në Sephora morë në. Po mirë, okej, okay, po tja disi si ashtu. Eleni tani mundohet që ti veshi ti tikos qorapet. Ja veshi qorapet Eleni, ti tikos. Ka qorape, ti letre. Ka dhe qorape, që? Mama, të shkojmë sot atje, në stihjo meno. A, ma shkori dhe pshani, file. E, sta... A nuk do të vishet do. Gjit do të vishet po. Vëja, vëja, vëja. I kam vjedhur një kubi edhe dhe ne kena kubi. A, se ka... A, ma angri. Eleni, ja veshi qorape. Ka angër. Jo. Na, na, jo, habi tu me ka... Jo, e ka... Mam, mam. E ka ti tiko, visha ti tikos. Mam, shiko. Ja veshi qorape. Lere, jo, se ka frik, ka frik, ka frik, lere. Veja qorape. O, dhe bërë, o, dhe nuk mundëm. Shri, Eleni, qorape. A, boli kjesë. Eli, shikoje. Sigur ti janë qorape për... Vini në bubini i këti se... Ja kem brap, shore, këtë duhet të jenë... Ka dhe qorape. Kja, maj unë këtë... Baja këmën, baja këmën, ja vëshme. Të da birëm në bubini, të ti të... Ja vëshme. Të brava këmën. Anda ne, që da të ti të opasin e kuklos. Anë zileve jo bat që shtë dorëm. Kale më janë akon. Fajtjo. Ju s'do ndërkimi. Qiko ka dhe qorape. Vej, të martohet sot. S'ku do vej? Martohet. Do da martohem një një. Qiko e ti ti martohet. Ti veshe qorape ti ti kosë. Ka në janë bërë të dalë priasht ali. Tora, hajtë. Hajtë. Po më lënë kja veshe. Jo, mua më lënë. Na, hajtë këtu. O, asa le do hamë në rëndë. 12 natës. Jo, më është. Një. Ora. A? Ja vlen më mirë. Prit se dua dhon të provoj. Është ti sos. Do ndihmoj Janin. Më tha Jani, do gjë thash. Jo, i thash, unë se kam ngrënë shumë. Sa të paka? Do rri vetëm të editoj, thash, se kam ngrënë shumë çokoladë atë dalliqe. Po tani po bën xhelo do të shkoj në film. Krepa. Krepa. Elisa e madhe është ajo. Është mirë. Shumë. Edhe kjo klap sandwich që ka marrë Jani duket super duper. Kela, kela me çaj keti. Me çokoladë dhe biskot. Shë mirë? Po. Një edhe një kopë zili. Erdi ora të mbyllim këtë vlog të sot. Qa ke Jani? Miriam. Miriam. Si tha Jani Eli? Po flisë të një kërë të tikon për qenin. Edhe për Jani, kur vjen ti tiko edhe më afrot, më jep një energji. Po ti s'e ke fat të kesh energjinë e çelit je. Sa i lip ja ke. Faleminderit. Dhe si që thash Angels, erdhi ora të mbyllim këtë vlog. Është video e fundit e vlogmasit. Është e fundit apo para fundit? Është e fundit. Jo, është e para fundit. Është dita 25 sot. E fundit. Apo jam një ditë para rilif. Oh. Unë përzite. Jo, jo, jo. Jo, mam. Po, Elise, unë lodhëm të editoj të vazhdoj, nuk mundëm. Po një... Okej. Okej. Që nuk e bëndi? Unë përzit. Do të bësh ti. Një së gjanë dhe në 31. Do të bësh ti. Do të bësh ti, Eli. Një së gjashtë e tutje. Kismet, shofim. Kismet, tani ofi. Ma, ja lejnë kokës. Po të shkruaj në koment njerëzit duan apo s'duan? Po shohim po. Okej. Të doli, më doli. Ta bëj Eli. Ça po na nxjerrin një gjë të mirë ka pikë? Do bësh të lodhë. Po thua ta marr. Mbyll. A marrs. E hiç kërun na kanë një video me snack. Do bëjmë një video me snack si ajo. E ishte Lejona apo Kipro na veri? Do Lejona, po çik, çash që ishte Lejona. Dënde Jona në Kipro atë sjedhë. Për të them dy fjallë të fundit për vlog masit. Se s'kam dhe bateri të mbyllet. Ka që në titikos ma hodhët këtu ba. Ju të rëguam qorapet e titikos. Që morë më gjambo, por nuk i preferoj, nuk i pëlqyen. Pra, Angels, ju falenderoj pa fund të gjithve që më keni mbështetur nga data 1 deri në data 25 të vlog masit. Dhe faleminderit që i ndiqni të gjitha videot. Do kemi vlog mas vitin tjetër. S'më lejnë të flasë.
Nuk më besoj që 25 dit ja arritëm që të kemi video çdo ditë, se ka qenë një muaj shumë i lodhshëm për mua, gjithsesi ja dolëm, por mos të kisha normal mbështetjen tuaj, nuk do arrija që të editoja çdo ditë. Dhe, Joana po merë çokoladë prapë. Uroj të kemi edhe një video tjetër paktën nga Korfuzi, mund të kemi një video të frikshme, ose me snacks. Shkruani në koment se çfarë video doni të shikoni tjetër. S'kam fare bateri. Ju mos harroni të bëni subscribe, like, komentoni çfarë të doni, të shkojmë edhe ne dikur 40.000 subscribers. E jani si thua? Dhe bashkë shihemi në video në radhës. Pashim Angels! Next! Pashim!